أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Që ju të mos thoni se libri u është zbritur dy grupeve para nesh, jehudive dhe të krishterëve, dhe me që nuk ishte në gjuhën tonë u gjendëm të papërgatitur gafile, nuk e lexuam, ose që ju të mos thoni sikur neve të na zbriti libri kur doherë do të ishim më të udhëzuar e më përshëmbari se ata, pra me të vërtet juve ju ka ardhur një argument i dukshëm prej Zotit tuaj dhe një udhëheqës e mëshirë madhe, kush është më dëmtues se ai që përgënjeshtron ajetet e Zotit dhe që i pengon të tjerët i besojnë atij libri, së shpejti do t'i ndëshkojmë ata njerëz që pengojnë botën nga ajetet tona me një ndëshkim të keq. Hel yanduruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Ata populli i Mekës s'presin gjë tjetër, veç se t'u vinë atyre melekët e vdekjes ose melekët e ndëshkimit, sikurse u kanë ardhur popujve të kaluar, ose rinë në përgjim që t'ju vi vetë Zoti yt dhe t'u thot besoni, ose presin t'u vinë disa ajete të Zotit tënd, asnjë njeriu nuk i bën dobi besimin nëse nuk ka besuar më parë, ose nëse nuk ka fituar të mira me besimin e vet. Thuaj ju atyre prisni se edhe ne po presim. Kuptimi, qafirët nuk besojnë veç se kur atyre t'u vi njëra prej këtyre tre gjërave. 1. Presin t'u vinë melekët që presin ata, është ose për melekët që marrin shpirtrat, sepse kur vinë ata melek çdo njeriu që është duke hequr i shfaqet e vërteta, por në atë çast atij nuk i bën më dobi besimi, sepse është në pozitë dëshpërimi, ose për melekët që u vinin popujve të kaluar me ndëshkimin. 2. Presin që t'u vi vetë Zoti, ardhja e Zotit është e pamundur, por ajeti ka ardhur për treguar dëshirën dhe paditurinë e tyre. 3. Presin t'u vinë disa ajete të Zotit, ardhja disa ajeteve është për shenjat e mëdha që do të ndodhin pak kohë para kiametit, por edhe atëherë besimi nuk është i pranueshëm sipas shumë haditheve të shenjta të pejgamberit të përmendura në Buhari dhe në Muslim. Pra ato fjalë shpjegojnë ajetin e mësipërm. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma nunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ata që e coptojnë fenë e tyre dhe bëhen pjesë, parti, ti nuk je në asnjë gjë prej atyre. Ti s'ken ndonjë marrëdhënie me ata, ti s'je përgjegjës që ata janë për çfarë, sepse puna e tyre varet vetëm te Zoti, kur të paraqiten te Zoti. Ai u jep atyre ndëshkimin që meritojnë, pastaj ai do t'u tregojë punët që ata bënin. Men ja'a bil hasanati falahu 'ashru amthaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Kushdo që të sjell një të mirë për të ka 10 fish shpërblim dhe kush sjell një të keqe ai do të ndëshkohet vetëm me atë. Atyre as pak nuk u bëhet pa drejtësi. Shpjegime. Bejzaviu thot se Zoti me këtë ajet tregon shkallën më të vogël të premtimeve, sepse ai kundrejt një të mirë ka premtuar të jap 70 deri në 700 shpërblime, sevape, dhe për disa punë ka premtuar të jap shpërblime të panumërta. Kjo do thotë se njeriu që bën një të mirë së paku atij jepen 10 fish sevape, shpërblime. Disa dietar kanë thënë se qëllimi me fjalën ashru, 10, është për shumicë dhe jo për caktim sasie. Atëherë ajeti do me thënë, kushdo që bën një të mirë kundrejt asaj të mire, atij jepen shumë sevape, shpërblime. Qul innani hadani rabbi ila sirati mustaqim dinan qayyima millata Ibrahima hanifa wa ma kana min al-mushrikin. O i nderuari profetëve, thuaju atyre se mua më ka udhëzuar Zoti në rrugën e drejtë, ajo është një fe plotësisht e drejtë, është feja e Ibrahimit, i cili s'ka qenë prej idhujtarëve. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuaju atyre namazi im dhe kurbani im, jeta dhe vdekja ime janë për Zotin që është Zoti të gjitha botëve. Ai s'ka shokun, vetëm me këtë jam urdhëruar dhe jam i pari muslimanëve, jam më i pari atyre që i binden Zotit. Shpjegime.
Fahri Raziu thot se kuptimi I këtyre dy ajeteve është si vijon. Thua ju atyre namazi im, kthimi im me të gjitha gjymtyrët e trupit dhe kurbani im, të gjitha punët e mira që bëhen me anë të pasurisë, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Zotin që është krijuesi të gjitha botëve, të gjitha botët janë krijuar nga Zoti. Ai është krijuesi I gjithësisë. Për atë nuk ka shok e shembull, robënia I bëhet vetëm Atij dhe jo tjetër kujt. Unë me këtë, me tauhidin, me besimin në një Zot jam urdhëruar dhe unë jam më I pari atyre që I binden Zotit në kohën time. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Thua ju atyre, atë tjetër Zot të kërkoj unë për Zot, kur ai është Zoti çdo gjëje, nuk ngarkohet asnjë njeri me ndonjë punë të keqe, veç asaj që ka bërë dhe e ka për vete. Asnjë fajtor s'mban barrën e tjetrit. Dhe më në fund kthimi juaj është vetëm te Zoti juaj. Atëherë ai do t'ju thotë ato çështje që ju bëni konflikt me ata. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum inna rabbaka sari'ul 'iqab wa innahu laghafurur rahim. Ai ju bëri juve zëvendës në faqen e dheut dhe disa prej jush I ka lartësuar në grad mbi disa të tjerë për t'ju provuar juve në ato gjëra që ai ju ka dhënë. S'ka dyshim se Zoti yt është I shpejt në ndëshkim dhe ai është falës e mëshirues. Shpjegime. Fahri Raziu thot se fraza Ja'alakum khala'ifa al-ard ju bëri juve zëvendës në faqen e dheut ka 3 mënyra kuptimi. 1. Ju bëri juve zëvendësit e popujve të kaluar sepse ai Muhamedi alayhi salam që është vula e gjithë pejgamberëve, ashtu edhe ummeti I tij ka zënë vendin e ummeteve të mëparshme në faqen e dheut. 2. Ju bëri juve zëvendës pal mbas pale. 3. Ju bëri juve zëvendës të Zotit në faqen e dheut, duke ju dhënë mundësi të përdorni gjërat natyrale. Ju bëri pronarët e faqes së dheut përkohësisht. Pastaj Zoti ju thot disa prej jush I kam lartësuar në grada mbi disa të tjerë duke I bërë disa të pasur mendjeholl e të parë dhe disa të tjerë të varfër mendje trash dhe të ulët nga shkalla e jetesës. Këtë ndryshime kam bërë, thot Zoti ynë, për t'ju provuar juve në ato gjëra që unë ju a kam thënë. Do t'jeni mirënjohës për ato të mira apo jo? Për të dalë në shesh dhe për të kuptuar e gjithë bota se kush është më I mirë dhe kush është më I keq. Zoti e ka përfunduar ajetin e fundit të kësaj sureje me frazën: s'ka dyshim se Zoti yt është I shpejt në ndëshkim për ata që nuk I kryejnë detyrat fetare, por ai është edhe falës I të metave të atyre që mundohen t'i kryejnë këto detyra. Ai është edhe mëshirues për ata që bëjnë faje dhe pastaj pendohen e bëjnë teube dhe ai e pranon teuben e tyre. Me këto fjalë të bukura, Zoti do t'i shtyjë njerëzit në punë të mira dhe do t'i largojë ata nga të këqijat.